Dhe kemi rënë eksaktësisht mbi pasurinë e duhur me çmimin e duhur. Kemi rënë mbi një ofertë, dashur, e cila është kjo pasuri e paluajtshme, me një sipërfaqe prej 110 metra katror gjurmë ndërtimi dhe 210 metra katror gjurma e truallit, e cila do të thuhet me plot gojë, hej, pst, balkoni i Drenovës do ta quaj, sepse prej këtej, të dashur miq, duket e gjithë pamja e fushës të Korçës në dorë. Balkoni i kësaj ndërtese do të jetë dhe balkoni i gjithë fushës të Korçës, ndodhur në fshatin Drenovë. Kjo ndërtesë në fazën karabina ka bashkëshoqëruese të saj dhe pjesën e oborrit, një oborr i cili kapën 100 metra katror për të përmbushur kuadrin e plot të metra të kësaj ndërtese, e cila në këtë fazë që është, do të vi me një çmim fantastik, atë të vetëm 39 milion lek të vjetra, të dashur miq, të cilat sigurisht që mund të jenë të diskutueshme pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Por për informacione të mëtejshme apo një vizitë në pronë, na telefononi në këta numrat këtu. Gjithashtu, mos harroni se pronat më të mira i gjeni vetëm tek ne, EK Real Estate, emri që duhet i beson. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigur, ju mirëpresim.